Jemi rikthyer sërish bashkë ku do të bëjmë sërish një rezume sa i përket rezultatit final të zgjedhjeve, të gjithë këtij procesi zgjedhor që nga fillimi i hedhjes së votave në kutitë e votimit dhe i gjithë procesi i numërimit, ndërkohë që përveç, më themi, simpatizantëve dhe veshguesve ka patur edhe organizata të tjera jo qeveritare që kanë bërritur në Himar për të parë se si po shkon ky proces zgjedhor dhe procesi i numërimit të votave, ndërkohë që përfaqësuesja e komitetit të Helsinkit Erida Skëndaj na bashkohet përmes Skype. Faleminderit që na. Faleminderit, përshëndetje. Ka qenë një punë gjatë në teren nga ana juaj për të parë si po shkon procesi i votimit por edhe i numërimit të kutive të votimit. Mund të bësh një rezume si ka shkuar nga çësia që ju keni patur në përgjithësi dhe pastaj nëse ka patur ato problematikat që mbase nuk janë paraqitur nga ana e medias sepse nuk janë dalluar. Pra, siç ditën e djeshme mund njoftuaj që ka patur individ të ndryshëm jashtë të qendrave të votimit që bënin atë listimin e personave që futeshin për të votuar. Faleminderit. Komiteti Shqiptar i Helsinkit shprej 4 ditësh në bashkinë e Himarës ka filluar procesin e monitorimit nëpërmjet vlerësimit të situatës në terren duke marrë kontakte me zgjedhësit në datën 2-3 gusht, më tej monitorimin e heshtjes zgjedhore dhe procesit administrimit të materialeve zgjedhore dhe ditën e djeshme jemi ndalur në procesin e votimit, përkatësisht në 44% të qendrave të votimit, më së shumti të përqendruara në fshatrat e Piqerasit, të Borshit, të Lukovës dhe të fshat Himar. Mund të thuhet që votimi nisi në një klim relativisht të qetë, nuk pati incidente në qendrat e votimit që ne monitoruam, pra vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, ndërkohë që atmosfera në qendrat e votimit u tensionua në momentin që ishin rastet e para të moslejimit të shtetasve të cilve u kishte skaduar vlefshmëria e kartës identitetit. Këtu më tej filluan diskutimet goxha të tensionuara, qoftë për shkak të mosdakordësive midis antarëve të komisioneve të qendrave të votimit, por edhe në raport me zgjedhësit, ku një vështirësi që Komiteti i Helsinkit besoi po dhe vëzhguesit e tjerë patën në kuptueshmërinë e këtij procesi, të diskutimeve që u zhvilluan ishte pikërisht zhvillimi i këtij procesi si nga komisioneret, por edhe në raport me zgjedhësit në gjuhën greke. Gjithashtu, do doja të theksoja që në një pjesë e qendrave të votimit, vërejtjet që kanë paraqitur vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsinkit të tipit për mos timbrosjen e rregullt të gishtit të zgjedhësit në momentin që ai ushtronte të drejtën e votës, apo për lejimin e aparatit celular në momentin që zgjedhësi futej në qendrën e votimit, një pjesë e mirë e këtyre vërejtjeve u mirëpritën pozitivisht nga komisionerët dhe pati një reflektim të mirë në vimësi, me përjashtim të qendrave të votimit të pozicionuara në fshatin e Lukovës, ku vëzhguesja Komitetit Shqiptar të Helsinkit pati një qëndrim jo fort mikpritës, por edhe me tone kërcënuese nga kryetari i Komisionit të Qendrës së Votimit, ku ju kërkua që të mos kërkonte, le të themi, akses në librin e protokollit për të parë lëvizjet që bënin komisionerët, të cilët largoheshin për një orar relativisht të gjatë kohor dhe nuk e shënonin këtë munges të tyre në librin e protokollit, dhe ju komunikua që nëse do të vazhdonte të kështu, do të shihte se çfarë do të ndodhte. Ndërkohë që më tej ju kërkuaj që të largohej nga qendra e votimit, por kur vëzhguesja e informoi komisionerin për të drejtat që ka vëzhguesi sipas ne në 7 të kodit zgjedhor, pati një tërheqje në heshtje edhe pas komunikimit me KZAZ-n dhe KQV-n. Procesi i numërimit ka ecur me hapa të shpejtë. Përpara se të kalojmë, të lutem, Rida, tek procesi i numërimit të votave që nisi më njëherë pas mesnatë. Më citove pjesën e përdorimit apo mbajtjes së telefonave celular gjatë procesit zgjedhor nga ana e individëve që shkonin të votonin, pra votuesve. Ka patur tentativë për fotografim vote nga ajo që ju keni hasur në terren, pra keni qenë në këto vend votime në kontrollet apo në vëzhgimet që ju keni bërë? Vetëm në një rast ka lindur dyshimi që është përdorur telefoni, pasi është dëgjuar shkrepja e aparatit të celular. Por sërish, komisionerët nuk kanë qenë të bindur 100% nëse është votuar ose jo fleta e votimit. Gjithashtu, edhe në një rast tjetër ndjes, në një prej qendrave të votimit të monitoruara, komisionerët kanë konkluduar se është përdorur aparati i celularit në dhomën e fshehtë, i kanë kërkuar vëzhguesit, kanë kërkuar zgjedhësit që le të themi fletën e votimit e kanë konsideruar të pavlefshme.
nuk është bërë sinjalizimi me një herë në polici, kur vëzhguesi i Komitetit Shqiptar të Helsinkit i ka kërkuar sekretarit nëse është identifikuar pikërisht gjithësi që ka bërë këtë gjë me qëllim që të referohet pranë organeve për kace, vetëm atëherë sekretari ka kërkuar informacion nga operatori i pajisjes së identifikimit elektronik, por ne nuk kemi të sigurt nëse ky rast është referuar në polici. Ky zgjedhës më tej është lejuar që të futet sërish në qendrën e votimit dhe i zhdon një flet tjetër votimi për t'i dhënë një shans të dytë në ushtrimin e të drejtës së votës. Sa i takon personave të paautorizuar, meqense ishte edhe pjesë e pyetjes tuaj, janë vërejtur persona të tillë edhe pse në një mas më të vogël në raport me qendrat e votimit, të cilat po pa problem. Po, Erida, ndërkohë mund vjojmë bisedën se i përket individve të paautorizuar që janë në, mund themi, që ishin ambientet e jashtme të disa qendrave të votimit, ku janë konstatuar dhe në fakt vëzhguesit e ndryshëm kanë menduar se po bënë regjistrim të individve, pra të votuesve që u drejtojnë kutive të votimit. Po. Dhe shqetësuese lidhur me këta individ, edhe pse në një mas më të vogël të konstatuar në raport me zgjedhjet e kaluara të qeverisjes vendore, është që një pjesë e këtyre shtetasve janë identifikuar si punonjës të administratës vendore, të cilët pozicionoheshin në pjesën e perimetrit të jashtëm të qendrës së votimit, të ulur pranë lokaleve afër godinave ku ndodhet qendra e votimit, dhe unë mendoj që kushdo qoftë partia që është në pushtet, duhet të japim fund praktikës së përdorimit të administratës. Me leju të ndërhyj pak, të lutem, se përket punonjësve të administratës. Ishin në perimetër sigurie shumë pranë qendrës së votimit aty ku pritej mbase edhe radha për të hyrë dhe për të votuar, apo në ambientet e bizneseve private që ndodheshin afërsisht, se ka një diferencë? Është e vërtet. Atëherë, ligji ndalon pjesëmarrjen e tyre, ose më saktë aktet në ligjore, në një rrezë 150 metra nga qendra e votimit. Në rastet kur janë raportuar jashtë perimetrit të rrezës 150 metra, pra në bizneset afër, në lokalet afër qendrës së votimit, por unë vlerësoj që në tërsi, pra ne duhet të shikojmë një mënyrë se si ta reformojmë qoftë kodin zgjedhor, por edhe pjesën e papajtueshmërive të punonjësve të administratës publike në raport me angazhimin e tyre gjatë fushatës zgjedhore, por dhe gjatë procesit të votimit dhe të numërimit. Mendoj që për te bindjeve që secili prej punonjësve të administratës i lejohet të ketë në ushtrimin e të drejtës së votës, angazhimi këtyre shtetasve si monitorues, si persona që kontrollojnë zonat të caktuara, apo edhe për të raportuar mbi pjesëmarrjen e votuesve, është një proces që duhet të shikohet me shumë kujdes për reformën e ardhshme zgjedhore dhe duhet të marrë fund në vlerësimin tim, sepse një punonjës i administratës publike, edhe gjatë orarit të tij të lirë, nuk të duhet të ushtrojë aktivitetet e natyrës politike. Përtej të drejtës që çdo person ka për të ushtruar të drejtën e votës. Fakti që ju më artikuloni, Erida, që këto individ pra që kanë qëndruar në një rrezë që edhe ligji e përcakton pra 150 metra larg qendrës së votimit, janë verifikuar që janë individ të administratës së bashkisë apo janë thjesht mund të themi spekulime dhe pritet verifikimi këtyre individëve? Kuptohet që ka një dozë subjektivizmi, pra ne nuk mundet që të verifikojmë dhe të shkojmë drejtyre qytetarëve për të kuptuar statusin e tyre në raport me punësimin pranë institucioneve të administratës publike. Kryesisht rasti që na është sjellë në vëmendje ka të bëjë me qendrat e votimit në zonën e Borshit, ku le të themi vëzhguesi i Komitetit Shqiptar të Helsinkit ishte raportuar nga burime të besueshme, nga kontaktet si me komisionerët, por edhe me qytetarët dhe zgjedhës të tjerë, që këta punonjës i përkisnin administratës publike të bashkisë së Vlorës, jo të Himarës. Dhe një rast tjetër pastaj që ne kemi parë edhe në një nga fshatrat e, le të themi, e bashkisë i marës, nuk duhet ta përmendja emrin e këtij fshati për efektin e sigurisë, vëzhguesve që kanë marrë informacion në mënyrë të drejtë për drejt, ka të bëjë me angazhimin e punonjësve të administratës publike të bashkisë Vlorë për të marrë informacione lidhur me pjesëmarrjen në votime, preferencat e zgjedhësve në raport me këtë proces, dhe kishte një informacion të shumë të mirë nga ky shtetas që ne kontaktuam në teren, edhe në nivele të votave se ndaj kujt subjekti ato do të hidheshin. Pra, ajo është e paverifikueshme, pra lindjen e dyshimet të tjera dhe vjet në dyshim në fakt nëse ka vërtetësi, pra aqkosa vota është e fshet dhe askush, pra aqkosa nuk fotografohet si ka patur dhe një rast një tentativ të kësaj natyre, është e paverifikueshme se nga cili ka do të shkoj vota një qytetari që i drejtohet kutisë e fshet.
si rregull është e paverifikueshme, por un po them se çfarë ndodh në terren dhe çfarë informacionesh ne kemi mundur të marrim. Kuptohet që pastaj janë organet legjislatuese, të cilat duhet të verifikojnë dhe tetojnë më tej nëse ka cënim të fshehtësisë së procesit të votimit në fazën parazgjedhore, ku zgjedhës kontaktohen me lista dhe ata pyeten se për kë do të ushtrojnë të drejtën e votës. Një praktikë kjo që realizohet nga të gjitha forcat politike në Shqipëri dhe kjo është e njohur edhe në zgjedhjet e kaluara. Ndërkohë, një problematik tjetër, meqense jemi tek radhitja e problematikave që janë hasur ditën e djeshme në procesin zgjedhor pa kaluar të pjesa e numrimit, është edhe, mund themi, votimi familjar. Ka patur raste të individëve që kanë ndihmuar një familjar tjetër për shkak të moshës së thyer apo për motive të ndryshme për të votuar një familjar me ndihmën e një tjetri? Votim familjar është kur personi nuk ka nevojë për ndihmë. Pra kur ai nuk ka një aftësi të kufizuar fizike në shikim, në lëvizje apo në forma të tjera. Dhe kryesisht rastet më të shumta të ndihmës që janë dhënë ndaj votuesve nuk kualifikohen si votim familjar, por si ndihmë ndaj njerëzve që për shkak të moshës nuk kanë mundur dot ta ushtrojnë vetë të drejtën e votës. Në shumicën e rasteve ata le të themi kanë respektuar, Komisioni i Qendrave të Votimit ka respektuar procedurën ku zgjedhësi që ndihmon duhet të mbajë një deklaratë që regjistrohet në librin e protokollit. Por ka patur dhe raste të tjera kur kjo procedurë nuk është respektuar dhe janë lejuar që ndihma të jepet nga zgjedhës që nuk janë të regjistruar në atë qendër votimi, çka është në cënim të kodit zgjedhor. Ka patur raste edhe të votimit familjar, pra kur dukshëm nuk evidentohet që zgjedhësi ka nevojë për ndihmë për ta ushtruar të drejtën e votës për shkak të paftësisë së tij ose të saj fizike, por këto raste kanë qenë të pakta në numër dhe pozitiv është fakti që në një nga qendrat e votimit është ndaluar votimi familjar dhe zgjedhësi në shenjë revolte kanë lënë qendrën e votimit dhe një prej tyre që është lejuar ta ushtrojë vetëm pa ndihmën e dikujt tjetër e ka dëmtuar me dashje atë dhe kjo flet votimi është konsideruar e pavlefshme. Ndërkohë, pra, më listove disa nga problematikat deri në momentin e mbylljes, pra te orari zyrtar ora 19:00 që kutit duhet të mbylleshin për t'u drejtuar qendrës së numërimit dhe më pas për të nxjerrë rezultatin final. Këto problematika që më listove, a janë referuar diku? Këto problematika ne jemi duke përpiluar raportin ton të monitorimit, i cili, le të themi, ka një filtr shumë të kujdesshëm të kontrollit dhe të referimit me bazë ligjore dhe më një herë sapo raporti shpresojmë që deri ditën e nesërme të jetë i përfunduar, do të raportohen më një herë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo është praktika që ne ndjekim në procesin monitorues. Pra, detajet që përmendëm dhe gjitha parregullësitë dhe problematikat ishin deri në orën 19:00 ku është bërë edhe mbyllja apo ka qenë orari zyrtar për të mbyllur kutitë e votimit. Po sa i përket procesit të numërimit, pasi di që vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsingët, por edhe të grupeve të tjera, por organizatave të tjera jo qeveritare kanë qenë në terren, kanë qenë në vend numërim për të parë dhe për të vëzhguar e monitoruar çdo lloj problematike që mund të hasej apo mund të themi incidente që mund të krijoheshin. Si ka shkuar procesi i numërimit? Prania e vëzhguesve të Komitetit Shqiptar të Helsinkit dua ta theksoj që ka qenë deri në orën 2:30 të natës, le të themi të ditës së sotshme, pra në orët e para të mëngjesit, dhe rrjedhimisht edhe konkluzionet që u ndaj për publikun shtrihen deri në këtë orar. Së pari, mendoj që është një praktikë e gabuar trajnimi grupeve të numërimit disa orë para procesit të fillimit të numërimit në KZSM për katse ku është bërë procesi i numërimit dhe kjo është një shkelje e përsëritur për shkak se edhe partitë politike nuk kanë besim tek numëruesit dhe bëjnë ndryshime të minutës së fundit dhe rrjedhimisht kjo ndikon edhe në trajnimin e tyre me vones. Në tërsi, klima e procesit numërimit ka qenë pozitive, madje ka patur edhe një, le të themi, përshëndetje midis dy kandidatëve garues përpara se të fillonte procesi i numërimit. Në ndryshim nga proceset e tjera që ne kemi monitoruar, kontestimet për votat të pavlefshme kanë qenë shumë të pakta. Në raste të tilla është dashur të bëhet ndërhyrja e KZSZ, e cila ka marrë vendimin përfundimtar lidhur me këto raste. Një problematikë që vjen për shkak se procesi është synuar të administrohet në kohë sa më të shpejtë dhe realisht është administruar kështu, pasi shpallja është bërë në një kohë shumë të shpejtë nga momenti i fillimit, është që fletët e votimit kalonin
jo brenda 3 sekondshit në monitor, që do të mundësonte një monitorim më të mirë nga vëzhguesit e pranishëm. Por aksesi vëzhguesve të KSH-s dhe të tjerëve ka qenë shumë i mirë, për te le të themi ambienteve paksa të vogla të kësaj KSH-së dhe sforcos që ndonjëherë krijohet edhe në raport me mbi popullimin që ka KSH-ja për shkak vëzhguesve partiak, përfaqësuesve të tjerë të politikës, por edhe administratës zgjedhore. Por në tërsi, me të dhënat që ne kemi deri në orën 2:30, do ta vlerësoni me nota pozitive ecurinë e procesit të numërimit në KSH-n e vetme në bashkinë e Himarës. Pra, si proces mund të themi që numërimi ka qenë më i rregullt se sa procesi i votimit? Mendoj që po, sepse dua ta theksoj dhe këtë gjë që ndoshta nuk arrita ta thosha pak më herët, që komisionerët e qendrave të votimit kishin mungesë të trajnimit, për shembull në Lukov apo dhe në disa prej qendrave të tjera të pozicionuara në fshat, në vumre mungesë të theksuara të njohurive. Gjë që në rastin e grupeve të numërimit, për shkak të mbështetjes që jep te KSH-ja, e cila është e pranishme gjatë këtij procesi, mund të thuhet që njohurit ishin më të mira edhe për shkak të rifreskimit të tyre disa orë përpara momentit fillimit zyrtar të numërimit. Erida, unë të falenderoj shumë që ishe me ne dhe na bëre një rezume sa i përket problematikave të hasura gjatë procesit votimit, por edhe numërimit dhe gjithë punës tuaj në teren. Faleminderit. Faleminderit, punë të mbarë në vimësi.